Aeroporti i Kukësit po bëhet gati me shpejtësi për t'u vënë në funksionim më 18 prill, aty do t'ulet avioni i parë që do të bëjë linjën Tiranë-Londër dhe kthim. Në aeroportin e Kukësit ndodhet në këto momente gazetaria jon Kristi Gongo, e cila do të na tregojë se çfarë po ndodh në aeroportin e dytë për fluturime civile në Shqipëri. Kristi, përshëndes. Ju përshëndes, ndodhemi në aeroportin ndërkombëtar të Kukësit, ku pritet të jetë funksional brenda kësaj jave, duke u bërë kështu aeroporti i dytë civil në Shqipëri. Ndodhet 3.5 kilometra në dalje të qytetit të Kukësit dhe ka një hapësirë pista ajrore diku tek 2200 metra, ndërsa terminali është 3800 metra katror. Por për të treguar të gjithë funksionimin e këtij aeroporti që pritet të mirëpres uljen e parë me pasagjer nga Londra ditën e diel në datë 18 prill. Për më tepër do të pyesim drejtorin e aeroportit ndërkombëtar të Kukësit, Altin Progonakun. Përshëndetje. Përshëndetje. Tani ndodhemi në zonën e mbërritjes. Po, kjo është zona e mbërritjeve, pra të gjithë pasagjerët që mbërrin në aeroportin e Kukësit do kalojnë përmes kësaj porte. Pra kjo është porta e aeroportit të Kukësit që pret të gjithë pasagjerët. Pas edhe këtu shënohet me disa fotografi nga e kaluar, lufta e Kosovës. Lufta e Kosovës, siç e dini, ky aeroport u bë dhurat nga Mbretëria e Emirateve të Bashkuara Arabe për qytetin e Kukësit, për pikërisht për luftën e Kosovës dhe për mikpritjen që tregoi ky popull gjatë kësaj lufte. Dhe këto foto janë ilustrimi i asaj lufte, i asaj kohe. Ndërkohë që është zbuluar edhe emri i aeroportit, Zayed, pikërisht ish presidenti i Emirateve të Bashkuara gjatë asaj kohe. Ish emiri i Emirateve të Bashkuara në periudhën e luftës dhe personi i cili bëri donacionin për qytetin e Kukësit që u bë mundur ky aeroport në atë kohë. Ndërkohë, si do të funksionojë aeroporti? Kush do të punojë këtu dhe cila është vlera e investimit? Atëre, investimi shkon në shifrën e 22 milion eurove dhe është një investim tërsi shqiptar. Aeroporti do funksionoj kryesisht me qytetar nga Kukësi. Kjo do jetë një ndërmarje e cila do punsoj të rinë dhe të reja dhe Kukësit. Do jetë edhe një shkollë për ta, për t'i futur në rrugën e aviacionit që më vonë të jenë edhe të aftë të punojnë edhe në aeroportet të tjera apo ndoshtë edhe më të mëdha se ky i Kukësit. Ka pasur kërkesa? Janë të interesuar? Kërkesat i kanë qenë të larta. Personeli do jetë rreth 110 dhe ne kemi pasur gati dy fishin e kërkesave për të pranuar dhe për të punësuar në aeroportin e Kukësit. Me cilat linja aerore do të bashkëpunoni? Cilat destinacione do të jenë të mundura nga aeroportin ndërkombëtar i Kukësit dhe nga ana tjetër çmimet si do të jenë? E para, aeroporti Kukësit është një aeroport low cost. Çmimet do të jenë nga më konkurrentet në rajonin e Ballkanit. Dhe kompanitë kryesore me të cilat ne po funksionojmë, ose më sakt kemi hyrë në tratativa dhe jemi afër përfundimit, është Air Albania, e cila do bëjë fluturimin e parë, është Alba Wings, dy këto kompanitë lider në tregun shqiptar për momentin, dhe pastaj kemi Wizz Airin, me të cilin jemi përsëri në tratativa, do kemi kompani kosovare të cilat kanë treguar interes shumë të madh që të bashkëpunojmë me aeroportin e Kukësit, duke bërë të mundur që të arrim destinacione të tilla si Milanon, Romën, Düsseldorfin, Bazelin, Zyrihun, aeroportet të Skandinavis, duke përfshirë Stokholmin, Malmon, Meningenin në Gjermani, Stuttgartin, të tjera. Jemi në momentet e fundit të punës për të bërë gati për në datën 18 prill që do të pritet dhe avioni parë nga Londra. Ndërkohë që kanë ardhur edhe përfaqësuesit e autoritetit të aviacionit civil në mënyrë që ky aeroport të certifikohet. Linja për ju. Jo.